Për ndert 28 nëntorit, ditës flamurit dhe për ndert e vitit të Skënderbeut, 550 vjetorin e vdekjes, u promovua libri album Historik Komtar Gjërç Kastriotis Këndërbeu. Promovimi u bën në lokalit të ambasadës e Kosovës në Austri, ku mborën pjesë ambasadori i Shqipërisë, dr. Roland Bimo, ambasadori Kosovës e Ukeli, personeli i dy ambasadave tona, një delegacion i Ministrisë e Finansave të Kosovës dhe një i til nga Shqipëria. Në fund folive të autori Zenelaj duke elaboruar gjërë përgjësisht jetën dhe të bëmët e Skënderbeut, dhe atë me fakte burime arkivore dhe 200 portretet të ti. Në fund, dy ambasadët shtruan një koktejl.